Përshëndetje zotëri, si kaluat? Njësia operacionale e drejtorisë përgjithshme. Arsye ndalimit është përdorimi aparatit telefonik gjatë drejtimit i konstatuar nga pajisja e dronit. Lutem paraqit pak dokumentacionin, lehenë e qarkullimit dhe patentën e shoferit, lutem. Marrësh masa administrative për përdorimin e aparatit telefonik. Arsyeja ndalimit është përdorimi i aparatit celular filmuar me dron. Ju lutemi paraqisni dokumentat e mjetit dhe lejen e drejtimit. Edhe patent. Arsye ndalimi është përdorimi i aparatit celular. Arsye ndalimit është përdorimi i aparatit celular, je filmuar nga droni. I lutem paraqisni dokumentat e mjetit edhe lejen e drejtimit. Zotri, për shkelin e kryer keni marrë masë administrative 5.000 lekë të reja. Përshëndetje. Arsye ndalimit dhe shpërdorimi e aparatit celular, të lutem pak lejen e drejtimit dhe lejen e qarkullimit të mjetit. Të vendosim masat administrative për përdorimin e aparatit celular. Bëni kujdes. Njësia 1 më dëgjon. Ke një Volkswagen të bardh 240 Durrësi Cerriku për përdorimin e aparatit celular. Po, të kuptova. Për përdorimin e aparatit celular dhe mashin ma zgjot 10.000 lekë të reja. Arsye ndalimit është për mos vendosjen e rripit sigurisë. Dhe drejt do merë një masë administrative në bas të shkeljeve në historikun tuaj 2 vitet e fundit. Këtëro, zëtri, masën administrative ke marrë 10.000 lekë të reja. Arsye ndalimit është përdorimi aparatit celular, je filmuar nga droni. Lutem paraqit pak dokumentacionin e mjetit.